Në fushat e mëzicës ka nisur punë kombanjat. Fermerët po korin grurin, elbin dhe drithrat të tjera të stinës, të cilat këtë vit prodhimin e kanë të mbarë. Por teksa ka nisur të korin prodhimin e këtij viti në magazina, fermerët kanë ende prodhimin e vitit të kaluar pa shitur. Sa keni këtu ju, sasi, që se keni shitur nga vjet? Unë kam gati 20 kujtal, plus kam e një pjesë tjetër që u kanë lënë baktivat e tim ata. Kot, do ta marrë të hedh kanal. Një kujtal grur shitet me 2500 lekë të rinj mesatarisht për kujtal, shumë poshtë edhe kostos të prodhimit. Ata nuk kanë ardhur fare, po me çmimin 25 neve nuk lajm ato që kemi shpenzuar. Gruri pa shitur është, kam një 80 kujtaj, pa shitur. Është e kotë pare, ja, shikoje, ja. Ju keni prodhim nga vjetë grur, mister të ngelur? Unë e gremisa me 25.000 lek. E gremisa me 25.000 lek kujtaj. Atere me këtë çmim që e ke shitur, i kënë 10 shpenzimet me 25.000 lek? Unë të vedhe 3 herë nga 25, edhe jam 0-0. Fermerët kërkojnë ndërhyrjen e shtetit që për drithëra të vendoset çmim dysheme, me qëllim që të mos ulet nën kosto. Çmimi të tërë njerëzit e kanë në shtëpi, se ne aq pak i mbollëm e konsumuam vetë, se jemi qik familje madhe, kurse tjertë në shtëpi e kanë. Problemi është pak të këshitja, këtu çmimi i grurit me fjallë i prodhimeve të bujësore është pak për të dëshiruarë. Nga vëzhgimi një ditë pune në korrjen e grurit, vjen re gjithashtu se nga kombanjerit e fermerët janë pothuajse të gjithë pensionistë, pasi të rinj që merren me bujqësi nuk ka.